Kam 2 vite që jam i martuar dhe familja ime nuk më respekton gruan në asnjë lloj mënyre, përkundrazi edhe pse ajo i qëndron me respekt maksimum. Kemi biseduar disa herë për këtë temë, por nuk ka zgjidhje problemit. Dhe sa ata nuk janë të kënaqur me asnjë lloj gjëje apo vendimi që ne me gruan bëjmë. Unë me gruan time kemi vendosur që të largohemi nga shtëpia, mirë po nuk e di a është ky vendimi i duhur. Dhe unë nuk dua që të hyjë në hak familjes time. Çfarë më këshillon në këtë rast? Sa më shpejt ikni. Sa më shpejt dilni. Sepse dalja juaj, insha Allahu Teala, do t'i ndërgjegjësoj ata se çfarë po humbin. Ne gjithmonë kemi thënë që nuset duhet t'i respektojnë vjerrat, duhet t'i konsiderojnë si nënat e tyre etj etj. Po vjerrat, si duhet t'i shohin nuset? Si bijat e tyre. Një vjerr, vjerr me ë, apo një vjerr pa ë, që nuk respektojnë nusën e djalit, që nuk i japin vendin e saj, që nuk e nderojnë, që nuk siç kërkojnë prej saj, atëherë këta nuk janë normal njerëz. Këta nuk janë normal njerëz. Sepse kjo nusja e djalit është vajza e dikujt, është motra e dikujt. Ka lënë nënën e vet, ka lënë babën e vet, ka lënë vllajën e vet, ka lënë motrën e vet, ka lënë gjithçka për sytë e djalit tuaj dhe për ju. Dhe ju mos ta bëni mall fare, kjo nuk është normale. Këtu pastaj dalim nga ajo që quhet njerëzillik. Për këtë arsye në tilla raste sugjerohet që çifti dalin vetë ca kohë në mënyrë që këta që nuk e kanë kuptuar vlerën edhe rëndësinë t'ia dinë vlerën edhe rëndësinë.